Hello, hello, kështu nisi dita me këta zotrinjt. Ja lash burrit për pak edhe kur dola jashtë i gjeta në këtë lloj gjendje që të dy. Por rëndësi ka që ishin të lumtur të dy, ishin kënaqur në ujë, sepse një ditë më përpara tham që do presim barin të nesërmen, edhe nga që e ka dhënë kohën e mirë nuk do ketë më shira. Ja këta filluan të pastronin këto, ishte një ditë më përpara kjo dhe pishina e tyre ishte mbushur plot me pislik nga shiu. Lozën i shkarkuan, i pastruan lodrat edhe ishte gati vendi dhe sot ishin bërë në atë gjendje. Ja ku ka dalë dhe dielli, po shijojmë kafen e mëngjezit të drekës, se mëngjezi ka ikur gati. Unë kam një mijë punë për të bërë, po këta të dy nuk i le dot vetëm. Që kështu burri po merret me pjesën e barit edhe pastrimit, kurse unë po mundohem që t'i mbaj këta të dy sepse nuk mbahen, vetëm vrapojnë. Këto janë dhe lulet tona, edhe luleshtrydhet që e kanë marrë veten nga shirat dhe nga koha e mirë. Kjo ishte pamja sot, që jemi kënaqur. Dhe kemi shumë.